Brenda Partisë Socialiste ka një krah fuqishëm i cili është kundër koalicionit. Unë përmend tu në Ruçin, në Nanon, edhe Malajn, cilët nuk duan që të ketë këtë komponent të qendrës me krah nga djathtë. Është grup, unë s'kam ndonjë gjë kundër tyre, është një grup i cili përfaqëson bazën militante që vjen nga Partia e Punës, edhe natyrisht që nuk duan të kenë një komponent me ngjyrime djathta brenda koalicionit. Ka qenë ky reagimi i presidentit të Partisë Aleanca Demokratike Nerit Anceka për çështjen e kandidimit në zgjedhjet lokale. Partia Aleanca Demokratike, pavarësisht nga vendimi i Kongresit, do të kandidojë pavarur nga Partitë Aleate të Aleancës për shtetin. Koalicioni është mbërthyer nga dilema se si do të paraqitet në zgjedhje, dilema e cila mund të vërë në pikpyetje bashkëtesën me socialistëve, socialdemokratëve dhe aleancistëve. Por për Partinë Socialiste kjo duket se nuk përbën ndonjë shqetësim. Sekretari i Marrëdhënieve Publike në Partinë e Mazhorancës i ka uruar sot rrugë të mbarë Cekës dhe pasuesve të tij. Është e lirë dhe sovrane Aleanca Demokratike të gjykojë dhe të vendosë vetë, ndërkaq nëse ata duan të ikin është gjithashtu përgjegjësi e tyre, nëse ata ndjehen të paaft për të ecur me ritme dhe me përgjegjësi që kërkon qeverisja e vendit, do t'i uronim së paku të kenë fat atje ku do të shkojnë. Partia Aleanca Demokratike nuk është e punësuar tek Partia Socialiste. Ky është një koalicion i ka dalë nga zgjedhjet 29 qershorit me një votë unanime popullore dhe nuk është vendosur as nga Luan Rama, as nga persona tjerë më të vegjël se ai në Partinë Socialiste. Dhe duhet të them që Partia Aleanca Demokratike është një parti e qendrës me kaje nga e djatha, pra nuk është rrosë, nuk është në vendin e vetë në koalicion me socialistët. Kontradiktat e deritanishme kanë bërë që Partia Aleanca Demokratike të përfaqësohet në qeveri vetëm me një ministër, atë të ndërtimit Arben Demeti. Ky sherr mund t'i kushtojë Aleancës Demokratike humbjen e të gjitha posteve, jo vetëm në kabinetin Meta, por edhe në institucionet të tjera.